300 bim cannabis sativa janë zgjesuar gjatë vitit 2023 në Shqipëri në bashkëpunim me autoritetet italiane. Në takimin e përbashkët të strukturave të policisë së shtetit të Shqipërisë dhe Italisë, ministri i Brendshëm Tavlan Balla tha se gjatë këtij viti janë kryer 184.000 kontrole në të gjithë territorin, me bindjen se lufta kundër drogës mbetet prioritet. Janë 662 vepra penale për kultivim të bimve narkotike, nga cilët 549 janë raste kultivimi dhe 113 janë procedime proaktive, duke zgjesuar pothuajse 300.000 bim narkotike në zonat më problematike të vendit. Por puna për të mbajtur Shqipërinë të pastër nga kanabisi nuk duhet përmbyllet këtu, ajo duhet vazhdoj në mënyrë sistematike, intensive, me i bashkëpunim të gjitha institucioneve. Si pas Ballës, kultivimi kanabisit është i lidhur edhe me përfshirjen e punojësve të policisë dhe për këtë e nënvizoi si të rëndësishëm procesin e vetë pastrimit në radhët e tyre që do të rrisë edhe më tepër besimin e publikut. Kultivimi kanabisit është lidhur ndër vite me përfshirjen edhe të ndonjë punojësit policisë shtetit, ndoshta qofte dhe vetëm me mbyllje sysh. Edhe procesi tjetër, ai i vetë pastrimit policisë shtetit, si një dimension tepër rëndësishëm në rritjen e besueshmërisë policisë tek qytetarët, do të vazhdoj. Dhe qytetarët janë arsyeja pse ekziston policia jo vetëm në Shqipëri, por në Itali dhe kudo tjetër. Prej vitesh autoritetet italiane kanë bashkëpunuar me homologët shqiptarë në luftën kundër kanabisit, aksionet të cilat kanë përfunduar edhe me arrestime të kultivuesve.